Shoqëtoria Taulantia i është nënshtruar rikualifikimit i cili përfundoi në muajin nëntor të vitit që lan pas. Investimi kapi vlerën 2.8 milion euro nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, por duket se një pjesë e saj nuk është përfshirë në këtë projekt të kushtueshëm. Dërrasat e kalbura, të cilat në disa vende janë hequr krejtësisht, janë të dukshme për syrin e çdo qytetari, ndërsa situata është e njëjtë prej kohësh. Megjithëse çdo ditë shëtisin shumë qytetarë në këtë hapësirë, për Bashkinë Durrës gjendja është normale. Në këtë prag sezoni turistik, kjo është pamja që të ofron një pjesë e shëtitores kryesore të qytetit, e cila i kushtoi taksa paguesve 2.8 milion euro.